Mediat sociale si Twitter apo Facebook po bëjnë gjithnjë më shumë njerëzit të ndjehen të vetmuar, sipas psikologëve amerikan që kanë hartuar një raport mbi këtë temë. Më shumë se 2 orë qëndrimi në mediat sociale në ditë dyfishojnë shanset që një person të përjetojë izolimin social. Raporti pretendon se ekspozimi ndaj përfaqësimeve ideale të jetëve të personave të tjerë mund të shkaktojë ndjenjë zilie. Studimi po ashtu është ndalur edhe tek përdoruesit e Instagramit apo edhe Snapchatit. Ne nuk e di mende se kush vjen e para, përdorimi i media sociale apo izolimi social i perceptuar, thon autorët, por është e mundur sipas tyre që të rinjt që fillimisht ndihen të izoluar shoqërisht t'i kthehen medias sociale. Ose mund të ndodhë që përdorimi i tepruar i medias sociale të çojë në ndjenjën e izolimit nga bota reale. Teoritë në raport sugjerojnë se sa më shumë kohë që një person kalon online, aq më pak kohë mbetet për ndërveprimin në botën reale. Përdoruesit mund të ushqejnë po ashtu ndjenjat e përjashtimit. Për shembull, nëse janë duke parë foto të miqve që kënaqen në një event në të cilin ata nuk janë ftuar. Ekipi i kërkuesve ka anketuar rreth 2000 të rritur të moshave nga 19 deri më 32 vjeç për përdorimin e medias sociale. Sipas tyre, ky raport është i rëndësishëm për studimin e problemeve të shëndetit mendor dhe izolimit social. Ne jemi krijesa sociale, por jeta moderne po tenton të na ndajë në vend që të na bashkojë, thon kërkuesit.